nuk fiton astropojen. Dhe kështu ndodhi. Pra, unë nuk mendoj që ka parë një lider më komik Europa, i cili del të ballafaqohet me Washingtonin, del të kërkoj largimin e ambasadores amerikane dhe hum në vendlindjen e tij, fshatin e tij. Hum në Bathore, hum në Kamës, hum në Shkodër, hum në tek njerëzit të cilët e kanë ndjekur për 30 vite në çdo protest. Pra, atje ku kishte mbështetësit më të fortë, atje humbi më thellë. Sepse të gjithë u zhgënjyen, u ndjen të përdorur nga ky leadership. Dhe nga ana tjetër do të thoja që premtimi për të rithemeluar partinë, për të rihapur partinë, ishte një zhgënjim i madh, sepse rithemelimi e para rezultoi me mbyllje, me izolim, me mos afrimin e asnjë nga themeluesve të 1990, asnjë themelues nuk u bashkua, dhe mbeti të njëjtat emra, po ta vini re, janë 10 xhaketa që ndjekin 30 vite nuk i ndahen. Laj thaj, do më tënë që as mediat nuk i ftojnë se nuk ftojnë debat, janë në nivelin zero, në nivelin e çdo gazetari ata politikanë. Dhe sigurisht që izolimi dhe përplasja me perëndimin i sollën një kosto shumë të madhe dhe sigurisht që u shpërbë dhe koalicioni i tyre. Partia Çamve u largua, partia LGK e Dashejt u largua, partia Agrara Grondukës u largua, pra Berisha mendoj që nëpërmjet një martese të re me Ilir Metën, do vjet fishonte dhe largoi gjithë miqtë e tij, gjithë familjen e tij për shkak të nuses së re. Dhe kjo ngjan asaj historisë Berlusconit, i cili u martua për herë të pesë në moshën 90 vjeç dhe pretendonte që nusja e pesë do donte më shumë se sa nusja e parë, bashortja e parë, dhe ndonëse kishën 50 vite diferencë, por nuk kaluan 6 muaj nga martesa dhe tani është raminacion i zio.